Një 34 vjeçaru gjeti vrarë mëngjesin e së premtes në Fushkruj. Viktima u identifikua si Indrit Ndoj, personi që shihni në këtë foto. Trupi pa jetë u gjetë rastësisht nga familjarët rreth orës 8:20 në lagjen Bakushevica, në një kanal të rrugës dytësore. Këqyria paraprake zbuloi se 34 vjeçari kishte një dëmtim në këmbë që dyshohet jetë shkaktuar nga arma e zjarrit. Burimet tanë se Eriu ka marrë vetëm një plumb që ka prekur arterien kryesore, çka ka rezultuar fatale. Indrit Ndoj, sipas dëshmive, mbrëmjeve qëndronte në banesën e një të afërmit e larguar në emigracion në fshatin Hasan të Krujës, ndërsa familja jetonte në Fushkruj. Rrethanat mbeten të paqarta, por dyshimet janë se Indrit Ndoj është qelluar gjatë natës. Dinamika dhe motivet e vrasjes së 34 vjeçarit po ashtu mbeten të paqarta. Familjarët e të Riut kanë dyshime se Indrit Ndoj mund të jetë vrarë diku tjetër dhe më pas trupi i shëdhur në zonën ku u gjet për të fshehur vendin e krimit. Mungesa e biçikletës me të cilën thuhet se ai lëviste vazhdimisht forcon dyshimet e tyre. Ekspertët e policisë ende nuk kanë arritur në përfundim, ndërsa morën prova në vendin e ngjarjes që mund të ndihmojnë në zbardhjen e vrasjes së 34 vjeçarit. Indrit Ndoj rezulton person me precedent penal. Shtatorin e kaluar ai u ndalua bashkë me Nea Babasin, duke transportuar 19 emigrant të palishëm drejt vendeve të BE-s kundrejt pagesës.